Përshëndetje të dashur ndonës, po filloj me mësimin e radhës. Njësia është shëndrimi i orëve në minuta dhe e kundërta. Datë 5 maj 2020. Unë desha këtë mësim të zhvilloj përmes detyrës 10 që e kishit ju të njësoni shpejtësinë e lëvizjes së tokës rreth diellit. Në pamje të parë, vazhdu kurse këtu nuk kemi asnjë të dhënë për të njësuar. Detyra ka qenë e karakterit hulumtues, ju është dashur të hulumtoni, dhe dje kam pas një mori mjaft të mirë të rezultatet që kanë ardhur nga ju. Mirë, po për fat të keq, jo pjesa e përgjithshme. Çka duhet bëjmë? Në internet apo në atlasat e juaj ju e dini, ja është paraqitur sistemi ynë diellor, dhe nga lënda e gjeografisë, me siguri ju kujtohet, keni mësuar largësinë e planetëve nga dielli. Për ne është e nevojshme të gjejmë largësinë e planetit Tokë nga dielli. Dhe unë në internet gjeta dikund se Toka është larguar nga dielli 129.600.000 kilometra. Këtë rrotullim Toka e bën për një vit apo për 365 ditë. Kjo është një dhënë shumë interesante që na duhet neve për të zgjidhur detyrën. Tash, çka bëjmë? Pasi rruga apo trajektoria e lëvizjes së Tokës është rrethore, atëherë së pari ne duhet ta njësojmë rrugën që kalon planeti Tokë rreth diellit. Rruga që kalon Toka është e barabartë me perimetrin e rrethit me rreze të rrumbullakuar, pra përgjithsisht ja unë kam marrë 150 milion kilometra. Pasi e gjetëm rrezën, pra e morëm nga të dhënat në atlasin gjeografik ose në internet, çka bëjmë tash? Njësojmë perimetrin e rrethit. Ju e dini formulën e perimetrit të rrethit. Prandaj këtu çka bëj? I zaventësoj të dhënat 2 herë 3.14 herë rrezja 100 e rrumbullakuar 150 milion kilometra. Pasi ti kryeni të gjitha veprimet matematikore, do t'ju dalë se rruga e Tokës rreth diellit është 942 milion kilometra. 942 milion kilometra. Do në thot se rruga praporësisht bën ashtu, planeti Tokë bën një rrugë 6 herë më të madhe se sa largesa e saj prej diellit. Praporësisht, 6 herë më të madhe. Tash, pasi e gjetëm perimetrin, perimetri është i barabartë me rrugën që kalon koha, ashtu Toka, dhe tash çka bëjmë? Nga formula e djeshme që mësuam për shpejtësinë, del se v e barabartë me s thyer për t. S thyer për t, zaventësojmë të dhënat 942.000 kilometra, pjesëtim për e tash koha. Pasi që rrugën ashtu Toka rrotullimin rreth diellit e bën për një vit, atëherë 365 ditë i shndrojmë në orë, duke shumëzuar 365 me 24 dhe fitohet numri 8760. Dhe tash, kur kryen të gjitha këta veprime, fitojmë se shpejtësia e Tokës është 107.734 km/h. Shigjoni, pra kalon afër 110.000 km/h. Është një shpejtësi mjaft e madhe. Pak më vonë këtë shpejtësi do ta krahasoj me diçka tjetër që do të habiteni se sa e madhe është. Atë që duhet ta lidhim me mësimin e sotshëm, është shndrimin e orëve ta marrim dhe ta bëjmë në sekonda, pra në sekonda, dhe më thjesht ta gjejmë për 1 sekond planeti Tokë sa shpejtësi e ka, apo sa është shpejtësia e saj. Për ta gjetë shpejtësinë në sekonda, atëherë orët i qëndrojmë në sekonda. E dim se një orë është e barabartë me 3600 sekonda. Çka bëjmë? Zaventësojmë në formulën e fundit që e kishim. Ja, shpejtësia e barabartë me 107.734 herë, kilometra thyer për orë. Kishim pak më parë që se kujtohet, tash në vend të orës zaventësojmë
3600 sekonda. Dhe tash i bie të jetë pra shpesia e tokës, lëvizjes së tokës për 1 sekond është 29,30-87 km. E rrumbullakuar pra, toka udhëton me një shpesi 30 km në sekond. Është shpesi mjaft e madhe, mirë po, ne këtë nuk e vërejmë sepse rrotullohemi bashkë me të. Duhet bëj edhe një krahasim këtu nga mësimi i kaluar. Në qoftë se kujtohet, shpesia më e madhe, rekordi i arritjes së shpesisë më të madhe në tokë ishte 1227 km, pra praparsisht 1228 km. Dhe shiqoni se interesant, shpesia e lëvizjes së tokës është 107.000, që i bie të jetë afër 8 herë më e madh se rekordi i shpesisë në tokë. Janë numra marramendës, janë numra të cilët nuk mund t'i imagjinojmë, për ja që janë këto fenomene natyrore dhe zhvillohen në natyrë. Ajo që është më rëndësishme dhe duhet të mbani mend ju është, kur orët i shndrojmë në minuta, mbani mend mirë, gjithmonë shumëzojmë me 60. Dhe ja një shembull, të shndrohen 3/6 orë në minuta. Çka bëjmë? Pra 3/6 fitojmë 216 minuta. Kur bëjmë të kundërtën, kur minutat i shndrojmë në orë, atë çka bëjmë? Pjestojmë me 60. Unë do t'ju përmend një rregull të cilën e kemi përmendur edhe më parë. Kur një njësi më të madhe e shndrojmë një njësi më të vogël, mbani mend mirë, gjithmonë shumëzojmë me atë njësi më të vogël. Kurse kur një njësi më të vogël e shndrojmë një njësi më të madhe, pjestojmë. Dhe ja një shembull, 750 minuta të shndrohen në orë. 750 pjestim për 60 i vije të jetë 12/5 orë ose 12 orë e 30 minuta. Për detyrë shtëpie, ju do të keni në faqen 220 vetëm detyrën 6, sepse jeni të angazhuar me angazhimet për tesin të të vajtë. Deri në orën e ardhshme, miru pafshim.